Jo, më nuk ana është deformim. Mirë. Po kjo deformim çka po thotë? Unë po të vërtet. Çka po ngaj me gjëra se shumë shqiptar ortodoks janë asim nuk. Këta janë, po mos më koni Tomi të truje, kjo kish posa Tomislava. Këta janë kancer, këta janë kanceri kombit për momentin. Që 23 vjet e punët janë kanceri kombit. A bëja tendencë. Vend e por duhet e kena për terrorizëm. Tendencë. Ku son më në shtet i Kosovës si kena 1.700.000 vend e por duhet për terrorista i kanë këta i kanë këtu. Mi kom qenë. Kjo është tendencë, kjo është akuzë. Kjo është publik. Po ja vat merr ju. Jo, ja vat merr ju. Asnjë hoç. Qysh qysh? Po ja vat merr se besoj që ka. Po ai burgosin aty ose në kilon 12 15 javë. Ai është individual. Shef çes krasnishit, a ken hetime 6 vjet asaj zbotë. Jo, më nu boll me. Jo, më nu boll de hova. E pshtut. Në kohë është. A kjo është? Kjo është akuzë ndaj drejtësisë Kosovës. Jo, kjo është akuzë. Kjo është akuzë ndaj drejtësisë. Ta nën stop shqiptarën kose përmend. Ne herë nuk tha Skënderbeu ka thonë, deri nuk e gjeta, nuk e prunon, po e gjeta me su. Çelë të folin, kur nuk folin hiç. Vesh një Muhameti, Muhameti, Muhameti. Po Muhameti merr çka ka bën Muhameti për shqiptar. Ky ka urrejtin ndaj Muhamedit alayhis salam. Jo, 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 po na shtën. Po na shtën për Jezu Krishtin. Bosajn ver. Atën ver. Ti lopin. Po, katolik nuk po thon Jezus Krishti, Jezus Krishti, Jezus Krishti në stop. Jo po thon. Jo, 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 jo në kanal. Shepedria, Shepedria onzi shumë. Shepedri? Ja, po. Shepedri? Sadri. Po më keq që ky Gjoni. Po ta lëshim vetëm. Secili pejgamber ka qenë nga lindja. Deri te cilësi i pejgamberllokut Muhammed Mustafa. Vula pejgamberis. Po. Por te kombi yn. Kombi yn mburrëm që jam shqiptar, se shqiptarët kur nuk kanë bën terror ndaj një populli tjetër. Bravo. Kur? Kur? Vetë qitashti. Vetëm pak. Vetëm pak bos, vetëm pak. Jemi sinqert me gjithë me ata. Na kemi dorë me përmendën emën për hoxhin tjetrin e tjetrin bazën. Shqiptarët e kanë rrezikun tani tini të bindon. Ty fillue nga Crnagorja që janë ortodoks. E dalim më te ata që jasë emën sun pjau përmendni të sërbët. E te Macedon që s'ka pas Macedon hiç po janë bulgarë. E të shkojmë deri te grek e zi. Ju kisha lutën vëllezërit e mi nga Shqipëria te besimit krishter. Thuhet se 500 vajza nga Shqipëria na kanë martuar në Shkinjë. Kjo është rreziki më i madh për sy të ballit, që zemra dhe shpirti mllam kur i morin ato vajze te besimit katolik edhe i qojnë te priftat cilët i kanë pagzu paramilitarët që na i kanë vëra vllazit ton, na i kanë vëra 1500 fëmijë ton, na i kanë dhunu motrat tona, na kanë bë masakër familjen të madhe të kombit Bac Adem Jasharit, na kanë masakrue mënyrën ma barbare që më kanë tregu mu njerëzit që i kanë pa më sy. E të fillue nga masakra në hasë në bisht hasit e djeri në Lubenic e djeri në Qysh atje cilt i kanë masakrue këta jon popat e zi me zemrat zeza me mjekrat zeza me fustanat zi që sot në kanë met kopilhane në trevat të tona shqiptare unë i lus edhe klerin shqiptar edhe të kishave shqiptare edhe hoxalart edhe shelirë të bohëm bashk kundra mjekrave zeza qetnikve cëllët tash masmërami në vëran polici në vëran vëlan ton që i popat jenë rëziku që i kanë qelë kishat për më armatus për me bale me ftia edhe i peshgvi duhet jenë të dy bashk e me hinë parlament edhe mi thonë krye ministrit, edhe ministrit e mbrojtis, edhe ministrit e policis, mi thonë, ore zotrihe, api kontrolon këto kisha serboslave, të filun nga Bogoslavia Prishtrenit, e dedit e patriarka e në Graçanic e ato kisha tjera,
e mos t'i shkom na me ofendu njëni tjetin vlazet e tanë, hoxhallarë shqiptarë që i s'kanë bot, anima djetarë, ushtarë, të ushtrisë shqiptarët Kosovës, djetarë priftat tanë, protestant e katolik, shërlerë të të filluen nga Lubizhda, Hasit e deri gjitha teqet e tyrbet cëllët njën shqiptarët e mirë filta. Motrat e mia, shqiptare, nga të mumshku, në kisha, serbo, slave, qëpnike, që s'kan leon të zes për në boneve, më shku, mu më kryque, edhe me pru, priftim, nga Greqia, e me bin, mi distinone, zotria, kryeminist e Edi Rama, që s'kan leon të zes, besoni, s'ka shqiptare që unë Greqi, që nuk i ka dy emna, a dënë mu përcu, po, ti ki me bëhe me në halit, ti ki me bëhe emën tjetër. Që më kanë tregu gjithë për rendim që ka pas një e ka kajtë. O, aski ishna bukë më hongër, thabë më si që akryqruhe. Se filozofi, thotë, filozofi Gjerman, thotë, barku i unë të shtinë me në rumë, ndimin, o vlazër. E nas kemi nevoj tashmo sot, më nash një kërkush neve përqame me në rumë, ndimin, po na të jando me ndimin të të vetë. Ju lutëm, shumë ju lutëm. Jemi minutat e fundit e misionit, kemë shame fujtë shumë gjma gjatë, po ka një mesaj shkurtimisht për se cilit. Shkurtimisht, shumë shkurtimisht. Që fillohu anë i parët, jam i fundit. Po, për i diturin për fillim, që i kena po me ilja dhe me vend, një mesaj dhe të falimdire shumë që ishe sonte. Ska problem heq, une u knaqa shumë, ishte privilegj. Falimdire të na u knaqim se ke qenë shumë konstruktiv. Ishte privilegj për me enda këtë kohë me panelist të ndërrum. Une mendoj që është begati kur ne kemi mendime të ndryshme. Absolutisht. Dhe ne këtë duhet ta kultivojmë. Ne kemi brezi jon. Ne kemi trashëguar një pasuri shumë të çmuar nga etri ton që dikush po quhen tolerancë. Unë kam probleme me këtë term. Unë tham harmoni, se tolerancë është me tolerancë. Harmoni. Po. Ose bashkëjetesë, ne gjithë ndajmë të njëjtin hapësirë, të njëjtin vend dhe shqiptarinë kemi të përbashkët. Dhe kjo është një pasuri shumë e çmuar që ne kemi trashëgu. E vërtet. Për ne, për brezin tonë, ne na takon që këtë pasuri jo vetëm ta ruajmë, por ta kultivojmë. Ne duhet ta çojmë në një hap më tutje. Ne mendoj që jemi në një situatë, në një udhkryq jetësor kombëtar dhe është tani më shumë se asnjëherë është koha që populli ynë të bashkohet rreth idesë përbashkët të shqiptarisë. Dhe unë mendoj që ne duhet t'i lam anash ndasit tona, përçarje tona, qofshin ato politike, qofshin ato fetare. Ne po ashtu duhet, mendoj që duhet t'a kuptojmë se ne nuk jemi çliruar nga një pushtus.